Kanë ndryshu. Po. Që ashtu u përgjigje ma herët me Rugovën e me këta. Ta vetë po bjen njëjtë. Jo, ka dalë pak. Nuk ka. Po, është një shtet nuk ka në këtë shekull, në këtë shekull. Edhe ka karriken e Kombeve. Në këtë shekull që jetojmë, nuk ka shtet klasik. Edhe ti në BE edhe ti në NATO, para tre ashtu. Klasik. Se ti mendon që kuptimin e fjalës, Bosnjën e Amerikës e shkatërron Srpska? A ti çfarë mendon, no? Një është e qartë paralele ma e lehtë me u tërheq ndërmjet minoritetit serb. Debati. Po, se po na fut në diçka që kemi debatu shumë shpesh. Unë nuk pajtohem me qëndrimin tanë rreth kësaj dhe mendoj që pakica serbe është Argumentoje pak a shumë. Jo, po mundohem me argumentu. Është mash e Serbisë në Kosovë, siç është Republika Srpska në mash në Republikën në Bosnjë e Hercegovinë dhe kjo është realisht shumë lehtë e argumentueshme Po, është dhe këtu s'po nalemi me diskutu hiç. Po, veç ti Se nuk topitin janë, mosh nuk e atje. kanë problemin serb lokal në Kosovë me bë asociacion që nuk po ndihen të qeverisën, të në vetë qeverisje lokale, as nuk ju mund të përfaqësohen. Nuk e kanë atë problem. Ata kanë problem që janë të detyruar prej atje, mi thonë, çat ju thojmë na duhet me bo sepse na përmes juve mendojmë të stabilizu Kosovën. Po, Dhe se tu mendoj nuk ka që, diçka. po. Prandaj nuk janë ata njerëz që janë të vujt. Hajde, e, Po. Hin me ta, bisedo. O, nuk e kemi atë fuqi. Drenori. Nuk e kemi atë fuqi. A keni Po. Kthehemi. A ke pas fuqi me në shku marrëveshje ndërkombëtare, koleg. Halil, Edhe si ke zbatu asnjëherë. të mbesim Mos te bëni kjo- hajgare, të mbesim mo. te kjo çështja- Fal, Kosova ka nënshkru marrëveshje ndërkombëtare me që votohet si ligj, bën ligje të brendshme. Po, se ka bo Cila Serbia, din, se ka bo Serbia. Me të cilat praktikisht abuzon, se nuk i zbaton. Po, sepse se ka bo Serbia nga ana tjetër, fal. Shiko, na nuk përgjigjmi çka bon Serbia, më fali koleg. Po tani- Sistemi i Kosovës e Serbisë dallojnë, a pse një që gjithmonë na bim pak nacionalizëm. Po, mirë, pra, se ajo A di është- pse? Sistemi i Serbisë. më fal, Nacionalizëm kosovar. Marrëveshjet e jashtme, domethënë ndërkombëtare, nuk i bon ligjet brendshme si na. Na dhe marrëveshjen për ujësjellës me ndërkombëtarët i bojnë marrëveshje ndërkombëtare, cilët 2/3 duhet me votu. Halil, Me a 81 ekziston dilema për ty që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë moment mund të përkdhelin më shumë Serbinë se Kosovën? Unë nuk e di kënë e përkdhelin ma shumë se kjo është emocionale, është e sferës dashunisë. Po unë po flas sferën diplomatike. Po flasim Jo sepse Kosova është shtet i dizajnuar me them ma herët ti, i ideum edhe i bën për Shteteve të Bashkuara të Amerikës produktin e vet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e shkelin për kërkon botë. Nuk e shkelin, sepse stoja ma e madhe dhe ma e suksesshme prej zbarkimit në Normandi e tutje e amerikanëve, Kosova. Halil, lidhem edhe të kjo pyetja e kushtrimit, po du me thonë, më shërbenit një fjali e Albert Rahani që ka qenë zëvendësi Mati Ahtisaarit. Në 2013 e ka thonë, Rahan. Klasa politike shqiptare i ka bërë gjitha kompromiset edhe ato të dhënshme që kanë qenë për të bë. Cili ka qenë kompromisi i dhimbshëm sipas teje? Kompromisi është shteti i Kosovës? Mirë, mirë. Pyete unë po të përgjigjem. Nëse as këtë kralit, as këtë mretit, as Po kemi po Miloševićit... kompromis, po kemi marrë krejt, zoti u fshini, kemi marrë shtetin sovran. Sakt. Po nëse ti i ke pas 3 komuna, i ke bën 10. Çka është keq me i bën 15? Po nuk Çka është me keq? Që e me që e keni dorën e rrodhni dorën me i dhonë tjerëve drejta. A me marrë keni qef me marrë kështu? Mirë, ta kryj. Jo, më fali kolegi dashtun. Shiko, ku don me dhonë, peshtin dorën gjep me i dhonë dy banka, e pe rrudh shumë ma veç një. A kur po du me dhonë unë e ty, ti po du Halil Ami krejt, po thu. Jo, Më fal. jo zoti Halil, Ka, jo, po, nëse sigurisht që ata po. qohen edhe thënë Kosova është me të ion Serbi, dhe unë du me marrë asociacion, Po, edhe nuk në shkoj Prishtinë dyja. thonë Kosova Ja, Shqipëri. ja, ja, Shqipëri e please. madhe thonë, po çka ka lidhje Please. deklarata politike? Nuk shkojnë dyja, nuk shkojnë Po dyja. edhe të Kosë në Vilnius Prishtinë e sot e thonë Shqipëri, Kosova Shqipëri. Nëse të serbët akoma sot ka heroizëm për atë çfarë ka bërë Miloševići, dhe më thënë është kjo fyse për popullatën. Dhe unë nuk jam fajtor, as nuk jeti fajtor, pse të drejtën... Edhe të shqiptarët halon bëhet Xhafer Deva, po Jo, çka, veç po pak. çka ka lidhje? Në Nëse lirin rastet tone... rradha. Po më bëhet shumë, Veç bile. pak, Halil, nëse lirin tone e perceptoj si padrejtësi, nuk është faji jam. Është problemi i mendësisë hegjemoniste. Këtu Do është më ju keni dhënë shumë drejt, aty ne s'po din më shfrytëzu. Jo, s'është drejta. Po? Është problemi që ai po do Serbi. Kush është ai? Më fal, se këtu kemi probleme gjyqësore unë e ti. I dashur Halil, e kin në Graçanicë Momçillo Trajkoviqin. Momçillo Trajkoviqi... Jo, s'e di ku është. Po, po, po ka qenë... I parëndësishëm. Po, po, po ka qenë...